Ne ka një humbje vetëm për mes penaltive. Ju erdhi keq që u largua kështu nga kampionati? Po thëmë drejten, e kena përgatit neshën në maksimum edhe kena pas shumë besim që do e fitoshin këtë neshë. Sepse duke u bazu të rezultati neshës parë, që ka kenë shumë shgënjus, po ta shikosh në pamjet parë nga që është shumë i thellë, por e kam deklaru edhe para neshës që ka kenë një rezultat që sante do të regojmë që ka kenë rasi. Edhe na vjen ke shumë keq, sidomos edhe për pranishme që ishin, që kishin mund shkallë dhe palati sportit, por tashi na kamet kurojm që t'jo shpërblem edhe me titullin kampion vitin tjetër, sepse do ket një ekip shumë të fortë, një ekip që ka bërë disa frime qysh në këto momente për të ardhmen e ekipit të Vllaznisë. Këtë vit kemi jetë deri në gjysmëfinale, duhet me përgëzu profesorin, drejtuesit, djem që kanë luftuar shumë sepse kena met edhe tek një numër i reduktum lojtarësh nga oscilacionet dhe nga largimet që kena pas gjatë rrugës, që nuk është e thjesht që ta përballosh një kampionat me 50 vjet. Ju sa po e thatë që dhe vërtim që dhe të një përsëri pjesën skuadrës? Pa tjetër. Unë që sot, mas një takimi që kena pas edhe me kryetarin e bashkisë Shkodër, i kam lanë një fjallë në drejtuze që si do që qëkojnë punë, do jenë pjesë e ekipit Vllaznisë. Dhe ka pjesë e futsalës, por edhe futbolit të madhë me volanin. Po mirë, Veshërsi në këtë aspekt? e mirë është me ndihmu gjithë kënë nga pak. Veshtërsi, kur punën, kur banë servitje, s'ka rëndësi dhe shalë pëse jena noshtë atë një mosh që jena drejt fundit karrierës, po me shumë servitje, unë kur nuk e kam lanë, si kur kam kënë 18 edhe sot që jam 33, arrita ta përbaloj, paktën deri tash. E lorë që jetë në vazhdim, paktën edhe 4-5 vite, besoj. Okay. Përmërsi.